Mm E vërtet është që gjyshi është nga Drenica, është nga Likovci faktikisht. Po. Kemi akoma kushërin të tanë atje. Ma dje një kushëri të largët e takova kur ishim në Strasburg tani, së është sekretari i delegacionit Kosovës në në Këshillën e Europës, tani kur Komiteti Politik miratoi anëtarësimin e në Kosovës në Këshillën e Europës. Ndërsa gjyshja është me origjinë nga Peja. Okay. Nga Peja. Ose ka shumë spekulime për këtë. Kosovarët mishte një kosovarë di, po shoh që herë pas herë, edhe Wikipedia i ngatron gjërat me lidh me Gjilanin, unë dua shumë Gjilanin, kam punuar në Gjilan gjatkohës që isha në në Kosovë për OKB, por rënjet janë nga Likovci i Drenicës dhe nga qyteti Pejës. Dhe pa diskutim që jemi rritur me mitin e Kosovës në shtëpi. Ëh, uh, me mitin e Kosovës dhe ëh uh, nda kuptosh që rritesh me këtë mit dhe pastaj të të jepet shansi jo jetës, po i brezave të shërbesh si ministri i jashtëm i Shqipërisë ku po përgatitet, momenti që po përgatitet pavarësia e Kosovës në bashkëpunim e Aleatet, me aleatët, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Bashkimin Evropian. Do të thënë është me kaq shumë plane, është një ndjesi e vështirë të përshkruhet në fjalë. Kaq përmbushse. ë po kështu plot me përgjegjësi. Por falë zotit, ja, dollëm, pa para brezave, se kjo është një ndër brezash, qohë për pavarësinë e Kosovës, qohë për aspektet tjera, sepse para pavarësisë e Kosovës, mu dha shansi të bëjt diçka tjetër, që e kam menduar dhe ndërrua për shumë ka që është bashkimi fizik i Kosovës me Shqiprim për mes rrugës kondit.